Pak do të ndiqni, Partia Demokratike organizon protesta pranë të gjithë komisariateve të policisë në të gjithë vendin, që rinë për 31 vjeçarin i Vimeta që vdiq në sy të policëve të Kavajës. Ekspertët thonë se pajisja drogë testuese e cila është vënë në dispozicion të efektivëve nuk është shoqëruar me udhëzimet ligjore që përcaktojnë edhe sasinë e limitit të lejuar. Policia prangos Alfred Prodanin, drejtori i UCL-sit akuzohej se kishte grabitur 40 vila në Spanjë, mes tyre edhe të futbollistit Benzema. Rama u mbet durimin me Spakun, kërkon hetimin e Berishës, Metës dhe prokurorëve të shkarkuar, u kujton kohën shtesë dhe raportet para BE. Deklaratat e kryeministrit Rama ndaj Spakut, si dhe mbrojtja e Ardian Dvoranit për demokratët janë një mesazh për prokurorët që të mos hetojnë Ramën dhe bashkëpunëtorët e tij. Doja dhe zotrin për shëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë qendrore informative këtu në Ora Televizion. Do t'jeni së bashku me mua Sebastian Zonjën në minutat në vijim për të njohur më gjërësisht me zhvillimet nga vendi, rajoni dhe bota. Ashtu si që ndalem edhe pak më parë, do të ndalemi tek protesta e ditës së sotme në kryeqytet, por edhe në qytetet të tjera të Shqipërisë, e cila pritet të nisë në orën 20. Do të shkojmë me kolegen Katerina Hysenllari për të ndjekur më nga afër protestën në kryeqytet. Katerina, ku ndodhesh në këto momente dhe si paraqitet situata? Përshëndetje Sebastian, për momentin ndodhemi pikërisht përballë kryeministrisë, aty edhe ku është thirrur protesta në emër të gjetjes së të riu 31 vjeçari i Vimetës të vdekur në qelinë e Burgut. Kjo protestë në fakt është palëmëruar një ditë më parë nga zoti Sali Berisha dhe gjithashtu është konfirmuar edhe nga i zgjedhuri si kryetar i Këshillit Kombëtar zoti Edi Paloka, një protestë e cila do të mbahet të gjitha komisariatet e vendit dhe këtu në Tiranë përballë kryeministrisë. Për momentin protestë janë duke u mbledhur dhe kjo është palëmëruar se do të jetë një protestë paqësore, një protestë në heshtje. Pra, siç e dim nga informacionet, Ilvi Meta i arrestuar për akuzën e vjedhjes të një apartamenti në Kavaj, është kapur nga policia dhe është gjetur më pas 4 orë pas arrestimit, është gjetur i vdekur në qelinë e Burgut. Kjo ka qenë edhe arsyeja pse Partia Demokratike ka thirrur këtë protestë, duke qenë se duhet ta rifleksojmë Sebastian se ky nuk është rasti i parë, por është një rast i përsëritur. Ata sigurisht të kërkojnë në marjen e përgjegjësisë nga organet përkatëse në mënyrë që të mos ndodhi, pra të mos përsëritet më e njëjta situatë. Katerina, nga informacionet që kemi, cili është skenari i protestës, a do të ketë fjalime, çfarë kanë pritur deri në këtë moment, ka megafon, cila është prezenca e policisë? Deri më tani, Sebastian, numri protestuesve është duke u rritur, ata janë pozicionuar pak metra larg meje. Njëkohësisht, siç e thashë edhe pak më parë, kjo protestë nuk pritet të ketë fjalime, duke qenë se do të jetë një protestë në heshtje. Pra, një protestë e cila pritet të ketë zhvillime, pavarësisht se është palëmëruar se do të jetë një protestë paqësore. E qartë, Katerina, faleminderit për këto informacione, do të lidhemi në vijim sa i përket zhvillimeve rreth protestës. Ishim me kolegen Katerina Hysenllari sa i përket protestës në kryeqytet, ndërka që ka protesta edhe në qytetet të ndryshme të Shqipërisë. Do të ndalemi në zhvillimet të tjera. Arrest me burg ka vendosur gjykata e Kavajës për tre punonjësit e policisë të komisariatit, të cilët u arrestuan pas vetvrasjes së Ilvi Metës. Togat e zeza kanë pranuar argumentet paraprake të prokurorisë dhe kërkesën e kësaj të fundit për të jetuar policët në gjendje arresti me burg. Gjykata e Kavajës ka lënë në burg tre punonjësit e policisë që arrestuan pas vetvrasjes së Ilvi Meta 31 vjeç në një nga dhomat e qelisë së komisariatit. Vendimi është dhënë këtë të shtunë nga Togat e Zeza për Petrit Brahimaj me detyrë nën komisar, Beqet Berberi dhe Rushit Kola me detyrë inspektor. Bita arrestuarit rëndon akuza e shpërdërimit të detyres, për të cilin organi akuzës kërkoj masën e sigurimit personal arrest me burg dhe që u pranua nga trupi gjykues. Thashe dhe nuk janë nevojët e sigurimit, nuk janë për masë të tilë. Kanë qenë punojt policie, nuk kanë rezikshmëri shoqërore, nuk mund të ndikojnë tek prova, të janë dhe s'ke qatë të tjetër. Ne kërkum një masë më të butë. Ilvi Meta i riu që i dha fund jetës duke u vetvarur si pas policis me lidhësën e kapuqit të bluzes,
Në ambjendet e para burgimit, ishte arrestuar të mërkurën nën akuzën e vjedhjes. Pas ngjarjes së rënd, reaguan edhe familjarët e viktimës, të cilët akuzuan policinë për dhunë duke refuzuar të pranojnë mundësinë që 31-vjeçari të jetë vetvrar. Në lidhje me ngjarjen e rënd, Komiteti Shqiptar i Helsingit publikoi edhe një raport ku konstatua se kushtet e burgut ishin të papërshtatshme, si dhe oficerët në tur nuk u treguan mjaftueshëm vigjilent, duke mos zbatuar detyrën e tyre, pasi njërit prej tyre e kishte lajmëruar kolegët për mundësinë e vetvrasjes së të riut. Për afro 2 javësh, 7 drejtues mjetesh kanë rënë në prangat e policisë rrugore, pasi sipas aparaturës drog testuese kanë rezultuar se kanë drejtuar mjetet e tyre në efektin e lëndëve narkotike. Pajisja e cila është vënë në dispozicion të efektiveve u reklamua si arritje, por përdorimi i saj nuk është shoqëruar me udhëzimet ligjore që përcaktojnë edhe sasinë limit të lejuar. Prej ditësh në Tiranë, policia rrugore ka nisur kontrollin e drejtuesve të mjeteve me pajisjen drog testuese, një aparat që sapo është vënë në dispozicion bluve. Statistikat policore bëjnë me dije se deri tani, fal këtij aparati, janë kapur dhe arrestuar 7 drejtues mjetesh që kanë rezultuar se kanë përdorur lëndë narkotike. Për avokatin Due Pietra, në këtë rast policia po vepron në palishmëri, pasi nuk ka një udhëzim se sa është sasia e palejuar e lëndës narkotike nga përdoruesit, dhe se nuk dije se kush e ka certifikuar aparatin në fjalë. Ministria duhet zgjidhë udhëzimin dhe për të përcaktuar pra gradacionin e kësaj të lëndëve narkotike. Sa është përqinja e cila ti duhet të heqet patenta, duhet të arrestohesh, duhet të kryesh veprime të tjera, të cilat janë shumë të rrezikshme për çdo qytetar. Pietra ngresi shqetësim edhe mënyrën se si kryhet testi i drogës nga efektivët, dhe a është kjo mënyra e duhur ligjore? Si mund të merret pra pështyma, i pa veshun, i pa me dëreza, me gjitha pajisjen? Për avokatin marja e sekrecioneve të individve në atë formë nga efektivët, nuk përjashton mundësinë e kishë përdorje së tyre. Ku o qënë? Ku o hellat që more? Ku o hellë? Hollën tokë? Ku qove, a zesova apo jo, janë shumë gjana që janë shumë të rrezikshme. Ai të merë pështymen, në përmjet pështymen zjera dënën, mund të aqojnë dhe një vend krimit dhe ti bëhesh kriminel dhe shkon në spak pastaj si gjithë tjerë që qohen sot edhe në burg për një telefonat, për një veprim, pra pa lishim dhe pa prova. Por cila është rruga që duhet të ndjekin qytetarët në rase ndalohen në rrug nga uniformat? Për këtë pyetje, avokati ka këtë këshill. Thirrja ime qytetarëve është asnjë person mos pranoj testin e drogës në rrugë. Nuk ka rëndësi te koha që hum, për ata që e din, pra që kanë vedije që nuk është i drogum, atëherë ai do marrë dhe dëmshpërblimin. Drejtori i UCL-sit në Kurbin është vënë në pranga prej policisë pasi ndajti Spanja kishte vendosur urdhër arresti. Policia e ndaloi në një kafe, por pa hasur në rezistencë. Ndaj 41 vjeçari rëndon akuza e grabitjeve. Një muaj pasi Parlamenti Shqiptar miratoi në mars 2022 marrëveshjen e ndërsjellë të ekstradimeve me drejtsinë spanjolle, në Shqipëri janë arrestuar dy persona të botës së krimit që kishin mundur t'i fshiheshin prej disa vitesh gjykatave spanjolle. I pari që ka rënë në pranga ishte biznesmeni i kompanisë porcelanoze Nikolin Janina, i kërkuar për trafik heroine, ndërsa pasi është arrestuar edhe Alfred Prodani, drejtori i UCL-sit të Kurbinit, i kërkuar nga gjykata spanjolle për akuzën e vjedhjes së kryer në bashkëpunim. Sipas mandat arresti të lëshuar në 2013 nga gjykata e Korunës dhe të mbërritur pak ditë më parë në prokurorinë e Laçit, zyrtari i administratës shtetërore rezulton i shpallur në kërkim, pasi dyshohet se ka marrë pjesë në të paktën 40 episode të vjedhjes me dhunë të banesave në Spanjë. Gjithashtu mësohet se ai akuzohet se kishte marrë pjesë edhe në grabitjen e shtëpisë së yllit të Real Madridit Karim Benzema. Operacioni policor i koduar Koruna o finalizua në bashkëpunim me Interpol Tirana. 41 vjeçari banues në Kurbin u prangos pa bërë rezistencë në qytetin e Laçit. Prej 9 vitesh Alfred Prodani mbante postin e drejtorit të UCL-s kanalizimeve në Kurbin si përfaqësues i Partisë Socialiste. Edhe pse ndaj tij janë ngritur akuza të mëparshme, ai ka mohuar ndërsa nuk ka patur vendim nga strukturat e majorancës për ta larguar nga detyra që mban për ndryshimit të pushtetit nga Partia Demokratike dhe Socialistët.
Në Asamblenë e Partisë Socialiste, një vend të posaçëm në qëndrimin e Edi Ramës ka pasur edhe spaku, duke akuzuar se asnjë nga gjyqtarët e shkarkuar nuk po hetohet, ai theksoi se Prokuroria Speciale hapi proces për Dvoranin. Madje, ai paralajmëroi se mungesa e hetimeve do bëjë që në raportimin për negociatat Shqipëria të ketë një minus. Kryesocialisti Edi Rama nuk e fshin asnjë dalje publike dëshirën për ta larguar nga skena politike kundërshtarin e tij, Sali Berishën. Pas rezultatit të 6 marsit, kryeministri e ka shtuar sulmin ndaj paraardhësit të tij, por vijat e kuqe të vendosura nga ai nuk e kanë patur efektin politik që synonte. E përjashtoi kategorikisht si të klasifikueshëm brenda akordizës së opozitës në ngratën e madhe dhe shpurën e tij, jo për presidentin, po as dhe për një hugardhi për ta vënë në fund të lanës. Për këtë arsye, që të mos e ketë përballë edhe në zgjedhjet e ardhshme vendore, Edi Rama kërkoi për të disatën herë ndihmën e SPAK. Zonja dhe zotrinjë të SPAK-ut, zgjohuni. Nëse Shqipëria sot është turpruar përpara një nëngrate që i bën karshillëk këtij populli të tërë dynjas, këtë turp ka vetëm një që duhet ta mbajë. SPAK-u, askush tjetër. Po delegjitimohet SPAK-u dhe i gjithë sistemi i drejtësisë. Ama Ramës nuk i shpëton asnjë tjetër kundërshtar, i cili mund t'ia vështirësoj terrenin për lokalet e 2023-shit, presidentin Ilir Meta. Jo unë, po gjithë Shqipëria me zipret ta shoh për para SPAK-ut, Ilir Metës. Këto janë dy porosi që kryeministri la prokurorisë së posaçme në rast të kundërt e paralajmëroi atë me durimin e socialistëve si forcë në pushtet. Realisht po hyni në kohën shtesë, durimi ynë po soset, i imi po njerë. Duhet të kujtohen që ne nuk e kemi humbur gojen. E kemi në vënd. Rama nuk e përtyp do që rrjeta e SPAK-ut ka zënë vetëm peshit të Selisë Roz, edhe pse para socialistëve e pranoj që janë peshkuar funksionar jo me peshë të madhe politike. SPAK-u përdor vetëm i lloj grepi dhe vetëm për i lloj peshku. Madje pa e pas problem fare që dëgjuaj dhe Cironka me dinamit. Surpriz nuk kishte orientimi kryeministit për punën e drejtësisë, por sjellja në vëmendje të një aktori që ka polemizuar jo pak skenën politike dhe ato të drejtësisë. Ardian Dvoranin, kampioni i antikorrupsionit, është futur në hetim nga SPAK-u, i koordinuar si Sahat Zviceran me atë zotrin që për pak ditë do largohet nga zyra e presidentit të Republikës. Përveç se kandidat për gjykatën kushtetuese, për Partinë Socialiste, Ardian Dvorani është figure pranueshme edhe për të drejtuar zyren e kreut të shtetit. Dhe për këtë proces, si që cilëson kryesocialisti Rama, më i rëndësishëm është emri. Kështu që nuk jemi në kërkim të konsensus, jemi në kërkim të një presidenti. Nëse ata do të sjellin një propozim bindës, ne me një herë do të pranojmë. Paralel me zgjedhjen e kreut të shtetit, socialistët do të përcaktojnë edhe drejtuesit të ri të PS-s në Deg, si një hap i parë i përgatitjes për zgjedhjet e ardhshme vendore. Dhe për këto të fundit, kryebashkia këtë rebel e morë mesazhin e qartë nga shefi i tyre. Që i kanë kthyer kurrizin elektoratit, që i kanë kthyer kurrizin Partisë Socialiste, që i kanë kthyer kurrizin ligjit, deri në pika të cilat janë për organet tjera, me çfarë syri dhe faqe do vinë tek ne që të kërkojnë të jemë përsëri kandidat. Deklaratat e kryeministrit Edi Rama ndaj veprimtarisë së Prokurorisë Speciale SPAK, si edhe dalja në mbrojtje ndaj ish kreut të KPK-s Ardian Dvorani kanë shkaktuar reagime të forta në radhët e opozitës. Ish kryeministri Sali Berisha teksa kërkoi hetimin e pasurisë së Dvoranit, theksoi se Hajduti po i del në mbrojtje Hajdutit, ndërsa deputeti Belind Kliçi e cilësoi sulmin ndaj SPAK-ut si mesazh të koduar të Ramës që ai dhe të afërmit e ngushtë të tij të mos hetohen. Ish kryeministri Sali Berisha ka reaguar për mbrojtjen publike që kryeministri Edi Rama i bëri të shtunën Ardian Dvoranit. Përmes rrjeteve sociale, Berisha shpreh se në këtë rast është Hajduti që po mbron Hajdutin, ndërsa shton se ata të dy janë një binom i pandashëm. Berisha thekson se në një ligjërat të denjë për bodrumet e mafjes,
Edi Rama, sulmon Spakun, për hetimin që ky organ guxon t'i bëj dovranit, i cili gjatë vetingu doli se kishte fshehur 82.000 euro. Dhe jo vetëm kaq, shton Berisha, por dovrani kishte fshehur dhe 40 metra katror të apartamentit të tij, si dhe ishte shpërblyer me 17.000 euro nga një kompani telefonike, për të cilën më pas kishte dhënë 9 vendime në favor të saj dhe kundër institucioneve shtetërore të vendit. Lidhur me deklaratat e bëra nga kryeministri Edi Rama nga Asambleja e Përgjithshme e Partisë Socialiste, ku hodhi kritika të forta ndaj Spakut, më herët reagoi edhe deputeti i Partisë Demokratike, Belind Këlliçi. Nga fultorja e Selis Blu, Këlliçi deklaroi se ky ishte një mesazh i koduar që të ndërpriten të gjitha hetimet ndaj tij dhe njerëzit e tij të afërt. Sulmi përsëritur dhe akoma më i ashpër se sa në Kongres, i Edi Ramës kundër Spakut, ka të bëjë vetëm me Edi Ramën dhe të korruptuarit që e rrethojnë atë. Kjo edhe në bazë të njësër informacionesh të besueshme në lidhje me disa hetime ndërkombëtare rreth personit të tij. Sulmi i tij është mesazh i koduar ndaj Spakut, që prokuroria speciale të tërhiqet nga çështje që prekin drejt për së drejti Edi Ramën dhe njerëz shumë të afërt të tij. Presioni konstant ndaj institucioneve të drejtësisë, kudo në botën perëndimore, konsiderohet si një vepër e rënd penale dhe shantazh ndaj drejtësisë. Shqiptarët e dinë shumë mirë se Lefter Koka dhe Alqi Blako janë vetëm maja e icebergut të aferës së inceneratorëve. Edi Rama e di fare mirë se në këtë mega aferë radha e zyrtarëve të përfshirë është shumë e gjatë, duke vazhduar kryesisht me Arben Ametajn, Damian Gjiknurin, Armando Subashin, Angela Gacin, Erjon Veliajn dhe vet Edi Ramën. Çdo aferë në fakt që të çon tek Edi Rama është shumë e qartë për çdo shqiptar. Dhe ndaj sulmi i tij sotëm ndaj Spakut është treguesi më i mirë se kohës së Edi Ramës i ka ardhur tashmë fundi. Ulet çmimi i naftës dhe gazit në pikat e tregtimit të karburanteve në vend. Sipas vendimit të fundit të bordit, një litër naftë nuk do të jetë më shumë se 237 lekë për litër nga 243 lekë që ishte më parë. Ulje ka shënuar edhe gazi, i cili nga 102 lekë do të tregtohet me një çmim tavan prej 100 lekësh litri. Ndërkohë, çmimi i benzinës është rritur me 4 lekë dhe do të shitet në tregun e pakicës kundrejt 227 lekëve për litër. Nuk dihet arsyeja e uljes së çmimit të karburantit në vend, pasi në tregjet ndërkombëtare nafta po tregtohet me 112 dollar për fuqi nga 105 që ishte kur edhe u mor vendimi që nafta të shitet me çmimin 243 lekë litri. Tenderi prej më shumë se 2 milion eurosh për blerjen e mobiljeve është prapsuar nga Komisioni i Prokurimeve Publike. Shkak janë bërë kriteret e vendosura për objektet specifike. Ndërkaq edhe dezinsektimi i zonave bregdetare ka përfunduar me ankesa. Kriteret që sjellin eliminimin e konkurrencës në tendera kanë nxjerrë zbuluar edhe një tjetër prokurim. Komisioni i Prokurimit Publik i ka dhënë të drejtë operatorit ekonomik në ankesë për blerjen e orëndive dhe pajisjeve për QSU-n me një fond prej 2.3 milion euro. Operatori Igli Sand SHPK kishte kërkuar heqjen e kriterit për pajisjet me licencë të lëshuar nga Komisioni Mbrojtjes nga rrezatimet për dy objekte, dollap dhe perde me plumb. Komisioni ka gjykuar se kjo pikë duhet të ndryshohet duke hequr kështu kushtin. Madje në vendim thuhet se këto dy raste nuk janë objekti i legjislacionit nga rrezatimet dhe për rrjedhoi një kërkesë e tillë duhet të hiqet. Ndërkohë edhe tenderi i dezinsektimit të zonave bregdetare dhe urbane me fondin rreth 79 milion lekë ka përfunduar sërish në KPP. Bëhet fjalë për operatorin Metani, i cili i cilëson specifikime teknike të produkteve si diskriminuese dhe të papazuara në ligjë. Gjithashtu argumentohet se vendosja e përqendrimit të fuqive të agjentëve biologjik është në kundërshtim me ligjin, pasi në këtë mënyrë përcaktohet edhe marka e prodhuesit të produktit.
Do të ndalemi në zhvillime të tjera, zonat periferike të Tiranës të harruara edhe nga njësit administrative përkatëse kanë gjithnjë probleme me infrastrukturën. Njësi situat e tile përsëritur prej vite zhvillon në Lana Bregas. Punimet e lëna përgjysmë i kanë bërë rrugët atje të pakalueshme. Banorët e zonës janë shumë të shqetësuar për këtë situat, pasi punimet kanë vetur përgjysmë, duke bërë rrugën në disa segmente të pakalueshme. Ta shi këta vjen keq për këta ushjell që kush i bën këta kanalizimet, që janë bën punime me fjalë dhe i kalon gjysma gjysma. Duhet i përfundojnë, ashtu si që gjetën, ashtu duhet ta lojnë. Për shkak të punimeve, as urbani nuk kalon dot më këtu. Këtu është e pakalueshme autobusi. Së mund të kalej me ardhme na morë me na qunë punë, po do shkime të zbresim atje në qender të zinës. Një gjisore do të hecë, shkete marrish autobusin, laqë, shi, borë. Në këto ditë shira, shela gështie, kalimi në këtë rrugë bëhet edhe më i vështirë. Lumë, farë nuk kalohet. Ndimër aty kalem, ku atje ke kazanat, aty ngri akull. Se ujti kalon nga ana, atje vje këtu. Nuk shko ujtim dëanë, se kanë bësi mas shqepit. Por shirat nuk janë e vetëmi arsye. Edhe kur së shi, gjitha i dheu që është, gjithë ngret pluhur i madh, nuk del dot në rrugë. Punimet e her pas hershme nuk kanë qenë të mjaftueshme për të normalizuar infrastrukturën e zonës. Edhe pse vuj tubi madh nga sipër e deri këtu, prapë se prapë ujti nëna myt. Se duhet puset këtu edhe puset një atë 500 metra më lartë, që ujtit mos avima këtu. Prej vitesh, situata bëhet edhe më stresuese për banorët. Nuk ta merr mallin me dalë në rrugët. Le plunin a myti, le ujti gjithat këshiat. Taksat i paguim 1.000, e ne pse mojmë 120.000 lek pension, ku vje puna, rrugët e bëjnë që. As trotuar, s'kan si gjë. Rruga jonë këtu prej shumë vitesh që është skandal fare. Nuk del dot në rrugë, sepse është ujti i madh. Sa të hapësh portën, pa hap portën ala, vjen ujti dhe futet në magazin poshtë. Mos kishte dal burri aty me i vut rasa, u mbyt gjithë malli që kisha poshtë. Banorët kërkojnë që instancat përkatëse të mbajnë përgjegjësi për rregullimin e rrugës sa më parë. Përveç sektorit të hotelerisë dhe turizmit, edhe porti në Durrës po përballet me mungesë të punonjësve të rinj shqiptar, nuk tregojnë interes për degat e detarisë, ndërsa mungojnë vitet e fundit dhe po plotësohen nga Egjipti. Në Durrës nuk ka marinar, vitet e fundit mungesat po plotësohen nga Egjipti. Ylli Sevani, profesori degës së detarisë në shkollën profesionale Hysen Çela, thot se të rinjt shqiptar nuk tregojnë interes për këtë profesion, edhe ata pak që e ndjekin këtë degë punësohen jashtë vendit. Kaq sa dalin këto 2-13-20 veta, se nga 22 për shembull, 7-8 shkojnë në shkollë të lartë, shkojnë për kapiten, për inxhinier navale. Të tjerët janë shumë i hetër tregu, e pa mundër të plëcoj kërketet e tregut qolla jonë. Kanë punuar vetë kapitanania dhe kanë marrë nga Egjipti e nga vendet tjera. Janë të shumëta programet profesionale që ofrojnë mundësi punësimi në vendet e bashkimit e Europian. Këto vajza po ndjekin kursin e kuzhinës me qëllim për të larguar nga Shqipëria. Dega jonë një dhe jashtë vendit, që që ne kemi më shumë mundësi e ta vazhdojmë jashtë. Diploma jonë që ne marrin ke kjo shkollës një jetë edhe për jashtë. Drejtoria e shkollës, Blerina Dervishi, thot po ashtu se shumë prej nxënësve të saj, që janë formuar në sektorin e hotelerit-turizmit, po ikin çdo vit duke lënë mungesa të mëdha në qytetin bregdetar. Atje kanë punojnë në zanatin e tyre, pikërisht që përshtatet degës së hotelerit-turizmit, kuzhinës, barit, restorantit, dhe ky numër po rritet nga dita në ditë. Me qëllim për të afruar të rinjt drejt programeve profesionale në Durrës, u organizua panairi të njohin profesionet përmes shkollës.